Me kqyr. Edhe po shetitna në vetëshërbim, qatëherë u pata pas feju me gruan teme, edhe thash të kqyri naj fistan të mirë për gruan. Kur tu shetit në vetëshërbim, ku e di një grue ish kanë pas koqit si gips aty, ish pas një fistan të mirë vesh ajo, po s'e kom ditë që o grue kështu, o tu menu që kukull, po kom shkue, se më pëlqej fistani asaj, kom shku te ka fistanin t'ia prej, kur ka livrita e fort, Pif, ku të kom bo tu ikë, thash, ka e gjetë, thash, o kuklla, thash, unë gjallë. Ajo shkon grue, po ku e di ku i ka pas mente. S'livrit ke hiç, veç sytë i kish ngulë, o pale, o kom tu menu në sen. Unë tu kujtu që kukull, pja preki fistanin. Kur të ka livrit ajo, e ja thot në bark mi ka shtinjë, thash, ka e gjetë kuklla me livrit. Ku të kom ikë, ajo, dikur e ja nisi me keshë, se, Tha pse po totesh? Thash, u, thash, le, thash, se s'isha tot, thash, me pas ditë që je ti njeri. Po thash, unë thash, ty isha habit krejt, s'livrit që as qerpik, as kurgjo, thash, menova që naj kukull, edhe ta kapa fistanin. Edhe kështu që, që ajo më ka pas tranu krejt. Se thash, ku me dita o kukullat këto po li.